Monarchia absoluta në Francë. Palati i Versailles kishte 1400 shatrëvane, 2000 statuja e trudeshin 20 vite punë për të mbetuar. Ku jetën kaq para? Cili drejtues mora vendime pozitive ekonomike dhe politike, që arriti në toj të palat? Por cili drejtues nuk mora vendime më të tina? Pse flamuri francez ka këto të rëndyre? Franca në shekullin e 16-17. Pas reformës protestante, pra reformacioni, në Europë kemi larmishmëri të besimeve fetare krishtere. Europa veriore me luteranët, kalvinistët në Europën qendrore, anglikanët në Angli dhe hugenotët në Francë, me pikat ku që kemi hugenotët. Hugenotët janë protestantët francezë. Monarkët francezë ishin katolikë, kurse 20% e fisnikëve ishin konvertuar në hugenotë, pra në protestantë. Në vitet 1562-1598 kemi luftra civile që janë luftra fetare në Francë. Shkak të kësaj këtij ndryshimi të besimit fetar. Pra, konflikti fetare ishin luftra të brendshme ose luftra civile. Pse u bën këto luftra fetare, cili ishin nxitësit tuaj? Motra e mbretit Valua, që ishin katolik, pra mbreti dhe motra, po martohej me Enrikun e Navarës, që ishte hugenot. Me Enrikun e Navarës fillon dinastia Bourbonëve, ose shtëpia Bourbonëve, të cilët ishin ata fisnik që ishin konvertuar në hugenot. Por mbreti Valua nxiti luftën fetare, pra nxiti vrasjen e hugenotëve, pra protestantëve në Francë. Kulmi i kësaj lufte fetare arriti në natën e Shën Bartolomeu, në 24 gusht 1572, ku në Paris u vran rreth 3.000 hugenot, kurse në gjithë Francën rreth 10.000 të tjerë. Ndarje fetare në Europë dhe qonë në luftra fetare që ishin luftra civile. Ishtë luft, qonë në vrasje, shkatrime, pasigurit, që në prapambet ekonomike dhe në vakfarje. Tham Enrikun e 4 ose Enrikun e Navarës, që martuan me motën e mbretit Valua. Edhe Enrikut i vajtëm për ta vrarë, por a ju premtoj që do konvertohi përsëri në katolik. Me Enrikun e Navarës fillon dhe dinastia Bourbonë në Francë. A i ka qenë një nga sëmundarët më të dashur të francezit, dhe në fund vritën nga i katolikë, pra në mesi e të stilë. Duke që një pranishëm në vetë problemet vetare të Francës, a i ka meritën për në shkrimin e dekretit ose ediktit të Nantes. Pra, këto janë ligje të cilët lidhen me lirinë e besimit në Francë. Dekreti i Nantes përmbante protestantët barazi ligjore si katolikët. Protestantët kishin, pra hugenotët, kishin mundësi për poste kjeveritare ashtu si katolikët. Dhe liri besim, është liria parë besimit, dekreti parë në Europë, pra është dekret i nxjerrë nga mbreti. Kurse në paqen e Augsburgut, këtu ishte një pjesë e paqes, jo dekret, pra jo nxjerrë nga mbreti, por marrëveshje paqe. Midis Karli të pesë, që përfaqëson dhe përëndorin, e përëndorin së shenjë të romake, që tashmë që janë ishën në Gjermani, edhe princave Gjermanë, të cilët kërkonin të kishin liri besimi, pra dekreti parë në Europë për liri besimi. Me në rikun e 4 thamë fillonin dinastia Bourbonit, por a ju vra nga i katolikë, për mes tjetës, kështë që djali ti Luigi 13 ishe vetëm 9 vjeç. Mund të rritoj një 9 vjeçar,
io. Croce francese di Zaton, né cardinale, pratritus il l'artetar catholic, cardinale Richelieu, sicuro ministro. Forme de che ne lui di tramovir, che ne de lui di ne quattro mille ti esce su nivolo, il pes viece, sui zattore, cardinali, mazzarin, sicuro ministro. Cardinali Richelieu, ed è fatto in esist, ed un pas, cardinali Mazarin, esce di moro un vendime tuttura economico stile in francese, dai vanati son zlumente. Pasquese e lui di quattro mille, e lui di pes mille, e di esce mille, cofilon revoluzioni francese. Si eliminò il scegli Roni e Fisti Pris non dritin e stet. Dai tani, Fisti Turkishin, mi forst male non dritin e stet. Adher, il scegli è. Kishte portilin të forzonte autoritetin e mbreti Bernaveli, dhe të forzonte pozicionin e Francës në Europë, pra ta bënde Francë një futit madhe në Europë. Që që a i një ndër dhe tyre të bëri është që financoj luftën 30-vjeçare me Habsburgur, dhe protestantë suedez, pra 30 vjet me austriakë. Lidur me eliminimin e rolit të Fistikris, a i vendosi përfaqësues të Monakut, pra të mbretit në Bahrajnë, duke shpërfillur pushtetin e Fistikris. Tashmë, mbretëria do fuqizohet. Richelieu hodhi bazat e absolutizmit në Francë, të cilat lullëzonin me Luigi e 14. Në vitin 1628, Franca bëhet fuqia uthejse e Europës. Fillimi i sundimit të Luigi 14, i cili drejton për 72 vjet. Tu kemi kardinali Mazarin, Luigi 13, pra babane 14, Ana Austris, nana e Luigi të 14. Lullëzon absolutismi. Luigi 14 shprej që mbretërit lindin për të zotruar gjithçka dhe për të kontrolluar gjithçka. E drita për të sunduar vjen nga Zoti dhe se askush nuk duhet ta vërejë në diskutim. Pra, unë këtë pushtet e kam nga Zoti dhe kushdo që mendon ndryshe është kundër Zotit. Shteti jam unë, do të gjithçka është në dorë të tij. O mori mbreti diell. Mbretëria pati suksese, dhe shkelkimin saj ishte me ndërtimin e Palatit Versailles, me shpenzime shumë të mëdha. Por, absolutizmi ka anë të tij pozitive, sepse Franca u bën shtet i unifikuar. Kishin një qeveri qendrore të fortë dhe zyrtarët u zgjodhën nga shtresa ere e Fisnikërisë të krijuar nga Luigi 13 dhe 14. Lidhur me artin dhe kulturën, gjuha franke bëhet gjuha diplomacisë, ashtu si sot komunikohet në anglisht midis kombeve dhe shteteve, dikur komunikohen në gjuhën franke. Politika merkantiliste e ministri të financave Colbert. A i nëzit i kolonit franceze dhe kompani tregtare. Përmisoj sistemi e taksave, habi kanale, kanale që lidhin detit me zdhe në oqeani Atlantik, për mbështetjen ndërtimin e anijeve. Pra, në këtë kohë, Franca bën një fuqi e madhe, jo vetëm kontinentale, por edhe një perandori duke nështruar shumë territore, pra duke kolonizuar një aftë territore, në Amerikë dhe në vendin tjetër. Por, shpenzimet luksoz dhe intoleranca fetare i dhanë fund lullëzimit të Francës. Cilët ishin shpenzimet, për dhe të themi pak më vonë, në Palatin e Versailles e të tjerë, intoleranse fetare do të sjerën të ne. Qishtë e mërkantelisi, do të sjerën në pashtim. Një mbret, një ligë, një besim, thoshe Luigi 14, kështu që Franca do të kishë një besim, pra do të kishë vetëm katolicizm dhe jo hugenot apo protestantizm. Kështu që, a ishë frukizoj dekretin e nantës, të Henrikut, me dekretin Fontainebleau. Shkatroi kishat protestante dhe mbylli shkollat protestante. Në këtë kohë, 200.000 protestantë francezë u larguan drejt kolonive të Amerikës së Veriut. Hyksinimet e Luigi 14 në Europë. Lufta për të drejtën e trashëgimit të fronit spanjoll.
Però Spagna, poca cosa per trasgiuntare in assai. Sucio, Luigi, Catalunya, che c'è se non ci diventò se ne pensi Bourbon, Frovi, Spagnol, Prame Patian, Prevec, Franzas, Ait, Dritonte, e Spagna. Uber, Catalunya, in Spagna, pazzino, scatrono un budget in due avendole, proprio flessing per Franza, scatrono un budget in francese. Mi pare che non tratti, in stazione tra noi, assegnare in bread non do suo nome da Spagna e da Francia sbasco, tra Luigi Tisha bread e da Francia e da Spagna. Questo è il Vendos, Filippi e Angelina. Nel budget è vedi Nini e Chiaschin e Stadio da Tet, la segna di Mon, budget e Luigi da Catanovia, più un 99 milioni franga aria e donne in cinese da 9 milioni franga aria. Pra, per 30 milioni, uspensuamo somme se siamo molto merda Francia, ma secondo Francia, da Nadal, più in crisi economica e finanziaria. Luigi il pessimo dia, c'è Nibi Luigi, toccato a dia, metà filone rivoluzione francese. Monarchia assoluta che ha un costretto forte. Legislativo, esecutivo, divisor, can control ustrin, amministrata, che si lascia sempre la misura patriota, e can control de chiscia, de besinità. Flamuri francesi, e cuccia de bluia, simboli di tutti in Parisi. Giatarenis, stils bastides, rivoluzionarono bani capelli, me giufca gli cuccia de blu. Pacu von, ustua e de barda, e barda, e smigur e bourbon, pra, in bretonoro. Calun pacte mercantilismi colbe. Mercantilismi esci politiche economiche e zila, se non de arrincio. Fitini tacfen a. Pra, convertini fitini to stetit na a. Tocchè il bilancio positivo te export importi, pra, mosciom due, te exportoi se sati importoi. Da non de trettino premiet colonile. Pra, non si in colonie, 12 es in produ in colonie tia da po' francese e cadono da loro a io due citiasces, però stes in mano, pra francese, non passa Francia ti asces con gli stia, pra ton zia piti. Porchio ciò non do simile economic to colonie, varfari in natura. Atero, cur Francia do scesi un sciungo to colonie, cur to can parab cur muca. Bleri alirna colonie da lendo spar, decide a strenne produte manifatturore. Convertini che ti minar e le panga si priso car. Por, se ti riducini di mercantilismi e di capitalismi, cioè di om passi politiche economiche, di sistemi economici. Fittimi, capitalismi e ca. Cioè, c'è un capitale. Capitale do tot, indertesa, macchinerie, investime. Ionar, ari nu prodon. Cioè, vertete, ari nu cubete vler, por no prodò, prodini, ciò no, sicurim e mirtianis, por ed effettime, somatum da sesar, motum mar, vlersim i arit.